Në miliona vite, nafta u formua në formë të pizzave të vogla. Nafta ka densitet më të vogël se uji prezent në litosferë ose korën e tokës. Për këtë arsye, pizzat e naftës lëvizin lartë përmes shkëmbinjeve poroz ose me vrima, derisa ato të takon me shtresën e shkëmbinjeve të nxeshur ose të papërshkueshëm. Atje, ato bashkohen nën këtë shtres për të formuar një depozit të naftës. Për ta nxjerrur naftën, ne duhet të shpohim përmes shkëmbinjeve të nxeshur për të arritur depozitën. Në shumicën e rasteve, nafta ngjitet lart vetvetiu, sepse gjatë formimit të depozitave të lëngshme, formohet edhe një depozit e gaz nën shtypje të lartë. Megjithatë, gjatë nxjerrjes së naftës, shtypja fillon të ulet dhe atëherë duhet të bëhet pompimi për të mbledhur pjesën e mbetur.